shkohë se ndërruar të televizionit syri për shëndetje. Në Zvicër është anulluar sezoni futbolistik 2019-2020 në përjashtim të në futbolin profesional, pra në Super League dhe në Challenge League. Nga data 11 maj, klubet do të mund të rinisin me servicjet, por gjithashtu të kufizuar dhe duke u përmbajtur masave të mbrojtse. Për të folur për rifilimin e servicjeve në ekipe dhe me pas të kampionatit nga mbas datës 8 qershor, nëpërmjet videolidhjes do të bashkëbisedoj kësaj radhe me futbollistin shqiptar, mesfushorin e klubit futbolistik FC Schaffhausen, një futbollist që ka shumë përvojë në futbollin e Zvicrës me Gjelbrim Taipin. Gjelbrim, unë falenderoj shumë që gjete kohë dhe shpreh gatishmëri për të bashkëbiseduar në emisionin e radhës, në emisionin 22 sporti shqiptar në Zvicër në televizionin syri. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po, fillimisht si është gjendja shëndetësore e Gjelbrimit? Po, për momentin, faleminderoj Zotin, deri në këtë moment jemi shumë mirë, kemi kaluar me sukses, besoj nuk kemi pasur ndonjë virus apo ndonjë grip. Falë Zotit, jemi mirë dhe po kalojmë me sukses. Gëzohem që jeni mirë dhe besoj se edhe pjesa tjetër e ekipit janë shëndoshë mirë. Po, deri në këtë moment, sipas gjitha informatave apo kontakte që kemi me shokët apo grupin që kemi në WhatsApp me gjithë ekipin, nuk ka pasur asnjë futbollist të infektuar dhe mendoj se janë gjithë okay. Kjo është e mira. Po, urej kështu të jetë edhe në vazhdim. Uroj dhe. Ashtu si thashë edhe në fillim, nga hëna rikthehen shërbimet. Mirë po, jo në grupe të mëdha, sërish me kufizime. Çfarë do të thotë për ju, personalisht për ty, kjo një rikthim në fushat e futbollit pas një periudhe gati dy muajshe? Po, normal, është pak e vështirë, sepse kemi bërë një pauzë gati dy muaj, si që tha dhe ti. Edhe do jetë pak edhe vështirë edhe për anën fizike, pasi është ndryshe të stërvitesh me skuadrën dhe ndryshe të stërvitesh në mënyrë individuale. Mirë po, nga data ne do fillojmë stërvitjen, edhe pse jo me gjithë ekipin, do jetë disa masa sikur gjithë shtetet që po filloj stërvitjet nga fillimisht nga 5 futbolist, pastaj mbas një kohë të bashkohet të gjithë grupi, edhe pastaj mbasi 2-3 javë apo deri 4 javë me stërvitje, me përgatitje fizike, pastaj edhe vjen edhe fillimi i sezonit, ashtu si pas gjitha gjasëve që jam... Rinisja e sezonit. Pa, rinisja e sezonit. Si ka qenë kjo periudhë pas stërvitje për ty? Ti e stërvit, po pa kontakt me topin, pa mos e shkelur fushat të futbolit, si ka qenë kjo periudhë? Po, është e vërtet, e thashe edhe pak më parë, se normal unë deri tani nuk kam ndërprer stërvitjet, e kemi pasur atë plan programit që nga është nga skuadra, po shumë drishe, pasi ti stërbit është njërë individuale, nuk e shumë kontakt me topin, nuk e vikende, për shembo, ndeshjet 90 minuta dhe kjo ndikon. Mirë po duke i pa rrethanat që kjoj virusi ka plojë gjithë botën, jo vetëm Zvicrën, edhe duke i pa se që pëndohet në për shumë shtete, atëherë normal, ishte më rëndësishme shëndeti, pastaj gjëra tjera. Pasi tash mendoj se në disa shtete ka fillu të ullet numri atyre të cilët janë të prekur me virus. Edhe mendoj se tani kemi fillu të mendojmë tash edhe pak për futbolin. Tash ditën e hënë do fillojmë me stërvitje dhe normal, ka qenë një periudhë shumë e vështirë për të gjithë futbolistët, për të gjithë njerëzit ku do të që kanë qenë në botë, sepse nuk e kemi ditur se çfarë ka ndodhur apo çfarë po ndodh me ne në tarmë. Gjelbrim, i përmendet i disa forma, përshemë këtë javë, nga data 11, nësa veta mund t'jenë stërvitet, qëfar stërvitje është përshemë konkret mund t'keni? Po, si pas gjitha gjasëve, unë mendoj se do jemi nga 5 veta në grupë, edhe besoj se do fillojmë me vrapimet leta, mendoj se këtë javë do pregatitim vetëm fizikisht, do me thonë me vrapime, me gjëra, ndërsa kur bëhet bashkimi i grupit, atëherë mendoj se do filloj stërvitja, do bëjmë stërvitje në mënyrë taktike, se si duhet sulmohet kundërshtari, si duhet pritur, atëherë do mëton ato vinë gradualisht, javë pas javë. Mirë po mendoj se fillimi do jetë faza përgatitore me rëndësi, do mëton që të pregatitemi, se pasaj me rinicjen e kampionatit do jetë ndeshje, do ketë e shtunë,
E mërkur e shtonë, me sa jam i informuar. Më thonë, ma ndeshje të shpeshta dhe keni. Ma ndeshje të shpeshta dhe jam. E si është e forma jote, dhe më thonë, forma fizike, që në si ndjen veten? Po, mendoj se deri tani jam mjaft mirë i përgatitur, edhe pse jo ndoshta në atë 100%, po uroj që atë 100% të arrim në skuadër, por deri tani s'kam pushuar pothuajse nga 2 muaj kemi a kam pasur një 6 ditë lira kështu që i kam dhënë vetes apo 7, ndërsa ditë të tjera kam ushtruar vazhdimisht, kam bërë vrapime, kam bërë sprinta, kam bërë gjëra të cilat mendoj se janë të dobishme për mua. Në këtë karrierën tënde kështu ndalesa gjata nuk e pas. Po jo, gjatë karrierës është e hera parë që kam pozu 2 muaj, pasi nuk kam pasur asnjë lëndem, asnjë gjë. Mendoj se normal ka qenë pak e çuditshme, por duhet ta akceptoj. Kampionati mendohet të rinis pas datës 8 qershor. Do të thonë saktësisht nga data 19 e qershor. Megjithëse akoma nuk është e vendosur saktësisht pritet me datë 29 të definohet se si më tej, ku do të takohen të gjithë drejtuesit e 20 ekipeve. Personalisht, si mendon cila do të ishte zgjidhja më e mirë për futbollin në Zvicër, sepse ke një përvojë të gjatë në futbollin zviceran. Po normal, unë besoj edhe mendoj gjithë futbollistët të cilët luajnë në kampionatin e Superligës apo Çelësh Ligës, pa dyshim janë shqiptarë apo nacionalitetet huaja. Mendoj se do kenë dëshirë që futbolli të fillojë, sepse gjithë e dim se kur të vinë ditët e vikendeve është një diçka, një kënaqësi e madhe, sepse do lush një ndeshje, do promovosh veten, do ketë tifoz, edhe gjithë e mira kësaj është që përfitojmë ne futbolistët, përfitojnë shikuesit dhe kalon pastaj vjen java tjetër me stërvitje dhe kalon ditët kalojnë më mirë dhe jep besoj më i kënaqur me veten ku ti unë. Mendoj se gjitha kjo është se duhet të filloj kampionati. Tani nuk po futem në ato detajet e mjekësisë apo se çfarë duhet rreziqet apo ku di unë, por sipas mendimit tim besoj se kampionati duhet patjetër filloj. Po, edhe nëse fillohet, mendohet dhe thuhet se do të jetë pa prezencën e publikut. Një futboll pa publik, si mund të ishte? Është e vërtetë, sepse futbolli pa publik duket sikur një ndeshje miqësore apo stërvitje, mirëpo duke i marrë parasysh kushtet, rrethanat se cilët janë, atëherë të paktën duhet edhe ta shijojmë, edhe pse do jetë pa publik, edhe pse s'do pranoj që të jetë pa publik, po ta vendosun. Mirëpo duke i parë kushtet, atëherë normal do pranojmë edhe pa publik, të paktën vetëm që të luajmë futboll, se gjithë e dim se mendoj se një pjesë është shumë njerëzve të cilët jo vetëm që jetojnë në Zvicër, po edhe në shtete tjera janë të varur për futbollit, edhe kjo ka dëshmuar këto 2 muaj, sepse çka do të thotë jeta pa futboll? Nuk mund të shohësh asnjë ndeshje as asgjë. E di se gjitha klubet, gjitha futbollistët e shteteve tjera të cilët luajnë në nivele edhe shumë më të larta ose tani kemi Bazelin dhe Young Boys-in ose Sandalen që ka mbi 16.000 shikues çdo ndeshje, 20.000, ata po ankohen më tepër se do ketë humbje financiare. Mirë, po tani s'është në dorën tonë. Po. Me gjitha. E përmenda dhe pak ma herët gjatë bisedës se dhe më thënë mund të keni ndeshje të shpeshta. A mund të jenë përbalushme, për shumë një periudhë, ta sem një muaj ditë, dhe më thënë ju të keni shumë ndeshje. Kjo është e njohur më për futbolin, për shumë në Angli, po në Zvicër nuk është shumë praktike kjo, deri tash, s'pako. Po, është e vërtet se ndeshje të shpeshta duhet t'jesh i përgatitur edhe fizikisht dhe më tepër. Ndërsa ajo që ka është më e rëndësishme është rikuperimi pas ndeshës, sepse duke e marrë parasysh pas 2 ditë e ke me një ndeshën tjetër. Tani nuk e di, këtu brenda një viti ndodhin në Zvicër, nëse mbaj mendun, 3 javë apo 4 javë që kanë ndeshje e shtunë e mërkurë e shtunë. Do me thonë, nuk ka pas ndeshje të shpeshta, mirë po tani në qovë se fillon për një muaj e gjithë, besoj se do jenë ndeshje e mërkurë e shtunë, duhet jemi të pregatitur në mënyrë fizike, duhet jemi të pregatitur psikikisht, dhe me thonë sepse kur kënë deshjet e shpeshta, vjen edhe deri tek lëndimi. Mendoj se 70-90% doja dalin, edhe pse është një rrezik i madh, sepse çdo javë ti kesh 3 ndeshje, trupi nuk e përballon atë. Po shpresojmë të dalim pas një lëndim. Tani
Urojmë se do të thonë do jetë një punë intensive juaja, që duhet ta arrini për një kohë caktuar. Po, është domethënë janë diku në 12 ndeshje apo 13, edhe këto duhet përfundojnë për një muaj e gjysmë, me sa e di unë, 2 muaj maksimumi. Do janë ndeshjet e shtunë mërkur. Mendoj se më rëndësishmja kësaj është për shembull pushimi, rikuperimi pas ndeshjes, se çka konsumon, çfarë ushimi han. Edhe normal, do jetë edhe ajo pjesa më vështirë sepse ne kemi pauzuar 2 muaj ditë. Domethënë nuk jemi stërvitur me ekipin, nuk kemi pasur ndeshje. Mendoj se do shkaktojë një lloj problemi dhe ato futbollistët cilët janë ndikuar me dëmtimet e mëhershme, do kem pak pasoja, mirë po uroj që çdo futbollist mos ketë asnjë dëmtim. Po, sepse flitet se mund të ketë, domethënë, lecime, për shembull, të ketë edhe zavecime të katra. Kështu flitet tash, këtë janë një zyrtarisht, nuk është diçka e definuar. Ashtu edhe unë lexova përmes rrjeteve sociale që do jetë edhe ndrimi i katërt. Mirë po ne e kemi në Challenge League, se ketë drejtë bësh 4 zavecime. Mendoj se nëse shtohet edhe një, atëherë do bëhet zavecimi i 5 tek ne, ndërsa te klubet tjera do jetë me 4. Kështu që do jetë prapë mirë. Një ndërmjetëse madhe për ju. Do jetë 5 futbolistë të zëvendësueshëm në pjesën e ditë, bie të ndrosh gjysmën e skuadrës së 19 që të parë. Kështu që do jetë një ndërmjetëse e madhe. Për këtë arsye, duhet të përgatitemi. Mendoj se duhet të jenë 22 dhe 26 futbolistë që do të jenë të gatshëm. Të jetë ekipi i gatshëm. Mendoj se nga dita e hënë do fillojmë përgatitjet avash-avash. Edhe do ja dalim kësaj. A është mirë që të vazhdohet për ekipin tënë personalisht, të vazhdohet ky sezon i mbetur? Po, tani, sipas gjitha gjërave, ato që lexova nëpërmes medjave, se nuk kemi asgjë komunikim zyrtar, ato ekipet të cilët janë në ligë më poshtë se Challenge Liga, do me thonë Promotion League, që janë ato, aty është ndërprerë kampionati. Edhe tani vendi i fundit, do me thonë që është Chiasso, nuk zbret nga Challenge Liga, vetëm ato që janë vendin e parë në Challenge League mund të futen në Super League, apo vendi i fundit Super League mund të zbrese. Kështu që Shafauzeni nuk ka çka të humbë, vetëm mund të fitoj, ne si futbolista mund të fitojmë shumë gjëra, duke tregu vetën tonë, me rezultate pozitive. Mendoj se nuk do kemi frikën se do zbresim nga kategoria, kështu që vendi Challenge League-s është i sigurt, vetëm qofse bëjmë diçka për vete. Kjo është. Ju thjesht merrni një rezultat shumë më të mirë se sa ajo që jeni aktualisht. Po, normal, se ti nuk je më i stresuar, nuk e ke as stresin se gjën se nëse humbim, pastaj do na afrohet vendi i fundit apo ku diun. Edhe pse kemi filluar mjaft mirë këtë sezon, domethënë edhe unë jam bashku gati para 3 muajve ka marrë këtu. Kemi filluar shumë mirë me 4 ndeshje, kemi fituar 2 ndeshje, një barazim dhe një humbje. Kështu që është një fillim shumë i mirë. Nuk e kesh mjaft frikën se do bëj nga kategoria, po tani do luaj më të qetë, do të fokusuar për të fituar vetëm. Kjo është e gjitha. Mendoj se nuk ka çka të humb klubi i Shafauzenit. Ti je i rikthyer për së dyti herje te ekipi i Shafauzenit. Si është tash ndjenja, si është ekipi, a është zhvilluar ekipi prej kur je larguar deri në fundit? Po, është e vërtetë se unë për herë të parë kam shkuar në vitin 2017 tek ekipi i Shafauzenit. Edhe normalisht nuk është ai ekipi sikur që kemi qenë dikur, se mas aty sezonit ndekullushëm në vitin 2017 që kemi bërë, një pjesë e futbolistëve, ta them drejt, në 8 futbolistë kanë bërë transferime në Superligën Zvicrane, dhe tani me kthyerje që u ktheva prapë në ekipin e Shafauzenit, janë në gjithë skuadra ndryshme, janë një apo dy futbolistë që kanë gjelë nga vitin 2017. Po, mirë po, një gjë është rëndësishme. A je ambientuar? Trenieri është i njëjtë, po normal, jam ambientu, më kam pritë mjaft mirë, sepse duke e ditë se në 2017-ën kam bërë shumë punë për këtë klub, edhe ma kam bërë respektin mjaftushëm, më respektojnë shumë mirë, edhe është një gjë shumë pozitive për mu. Ku është ardhmja e gjelbrimit pas përfundimit këti sezonit jashtë zakonshëm? Po normal, është, unë kam
kontratë deri verës, dhe më thënë deri me datë 36-2020. Mirë po tani duke pa pandemin që shkaktoi problem, kontrata jonë vazhdon automatikisht deri me përfundimin e sezonës. Kur përfundon sezona në vjetë, pa marë parasisht përfundon me 5 korek apo me 5 gusht, unë duhet t'jem kluaj për këtë skuadër. Mendoj se objektivet janë si gjithë futbolistët, kthehen pak në nivele pak më të lartë, në nivele ati ku isha, kështu që mendoj se kjo verë do më kthej ati ku dua. Ku e shërë, në më thëmë, në cilat, ka klube tradicionale të sukseshme, po ka dhe klube që përkohësisht janë sukseshme në Zvicër? Ashtu, ku e shërë vetën Gjelbrimit? Po, normal, unë kam qenë në skuadrët që të ti skuadrët kanë qenë mjaft sukseshme në Zvicër, edhe aty nuk besoj se do kthehen prap. Mendoj të provoj një përvojë e re, beson. Një përvojë e re, pse jo, edhe kam disa opsione jashtë Zvicrës. Mendoj se pak a shumë është kohë edhe që të bëjmë një hap tjetër, një jetë pak më ndryshe, ta shohim një eksperiencë më ndryshe, pse jo. Tani djalosh fatit. E kur jemi këtu te eksperienca, dhe më thënë ti karjerin e kënist në vendinjën të andë në Tërnovës, për të vazhduar pas taj të shkendia të Tovës, dhe pas taj pjesa tjetër e jetës, më thënë dikun 5-6 ekipe jenë në Zvicër, më thënë në 7-8 vite të fundit jenë në Zvicër. Qëfar përvojës luesh në 7 ekipe të ndryshme? Po, është në vërtet, se unë si ri, dhe më thënë si gjdo futbolist që fillon futbolin nga mosha 5 apo 6 vjeqare, i ka ato ambicjet e veta dhe qëllimet e veta. Edhe unë kam fillu, do më thonë, karierën të klubi futbolit Tërnoci, ati hapat e parë, i ka marë, siri, pasaj do më thonë, hapi tjetër është bërë me tek ekipi Shkëndijës e Tetovës. Ati kam luajtur 2 vjetë, gjithashtu kam qenë edhe pjesë e kombëtarës Unis e një të grupë moshës, ku që zë, do më thonë, të Shqipërisë. Gati jam transferuar, do më thonë, nga klubi Shkëndijës tek FC Vilk këtu në Zvicër, kam luajtur 4 vite, pastaj tek skuadra Shafauzenit, Sangalës, Grashopersi dhe prap Shafauzen. Normal, asnjëherë nuk e kam menduar se do vi e dita që të luaj edhe në skuadrat, mund të themi se Grashopersi ka qenë një ndër skuadrat edhe është për momentin më e trofeshme në Zvicër, do me thonë është diku 27 herë mos gaboj kampioni Zvicërës. Po, dhe me traditë më të madhe të futbolin zikë. Po, edhe mirë po ati mund të them lirisht se kam qenë 80%, isha edhe i pafat me duke marë parasysh se transferimi të ke skuadra Grashopersi të bo me ardhjën e trajnerit Murat Jakin, i cili erë të skuadra Grashopersi dhe aj me dëshirën e tim ftoj që t'jem pjesa ati klubi edhe pse unë isha të skuadra Sangalës edhe po kaloja shumë mirë atje, po kisha luajtur dikun 15 ndeshje edhe kisha raportet mira edhe me publikin, edhe me shikus, po kaloja shumë mirë, mirë po me iniciativën e ti duke normal se duke njohur. Po, njeft edhe duke njohtur edhe unë si trajner e pash vetën se mund të fitoj më tepër nga ai se sa nga trajnerët tjerë. Dhe vendosa që të transferon të skuadrën Grashopersit. 3 muajt e parë kam luajtë të gjitha ndeshje, dhe më thonë 7 ndeshje. Pasaj ati ishte mos marveshje mes presidentit, trajnerit, drejtori sportiv dhe vendosin që të largojnë. Ai viti turbulencave nëse s'ka bëjtë ati? Ishte viti turbulencët e GC-ja, për fatë të keshë ndohë, isha dhe unë pjesë asaj ekipit. Pastaj me ardhjën e trajnerit të ri ishte Thorsten Fink, edhe normalisht një trajneri i ri që vje sjedh futbolistët e ti, dhe vetë kështu që unë atje kuptova se dhe me pak fjale dhe ata mas qëruan se futbolistët të cilët kanë arë në dimër, me trajnerin Murat Jakin nuk do jenë më pjesë. Planet e tyne. Pa, nuk do jenë planet e tonë, po patët mundësi që të gjeni ndo një ekip tjetër. Ta them drejtën, unë fillova, se atë vit ishte edhe viti sukseset, pasi uftova dhe nga përfaqësuesja Kosovës Ajan, dhe kisha bërë disa ndeshje, 6 ndeshje miqësore, edhe fillova që të kërkoj edhe ekipe tjera, mirë po duke ditë se në Zvicër tregu është
shumë i vogël, pasi ka vetëm 10 ekipe, edhe dikund është e pamundur që ti ditën e fundit të bësh transferin. Mirë po unë vazhdova prapë qëndrove të skuadra në Grashopersit, me stërvitje, edhe pse ata nuk ishin rezultatet mira, isha vazhdimisht në pritje se do të më vi shansa, do të më jipe shansa dhe të tregoj prapë atë aftësin që e kam. Edhe kualitetet e tua. Edhe kualitetet, edhe normal, edhe x dita që ishte ndeshja me Tunin, luqim e ndeshje për jashtë me ekipin e Tunit dhe ishte skuadra GCS për një periud gjatë nuk po merte fitore dhe apo barazim. Ishte, do më thonë, ishte në vendin e fundit. Edhe ati mu dha shansa që... Që të nkuadrosh. Po, sepse në shumicën e ndeshjeve nuk isha as prezent me ekipin. Edhe në atë ndeshje, falë Zotit, arrita që me një performancë tja zakonshme, të luaj një ndeshje të mrekullueshme, jo vetëm unë, po dhe gjithë ekipi. Edhe pastaj pas ndeshjes ishte vetë trajneri ai që tha se është i vetmi futbollist të cilët ja kanë bërë pa drejt, edhe meriton që të luajë ndeshjen nga fillimi. Pastaj ditën e nesërme këtu në Zvicër janë mediat ato të cilët e bëjnë formacionin e javës, më të mirë dështimin e formacionit të javës. Kështu që isha në formacionin e javës, edhe pse s'kisha luajtur diku 3 muaj nga ajo periudhë. Edhe normal, isha mjaft i gëzuar se mendoja se tani erdhi prapë periudha që ta tregoj atë vetën time. Edhe se tregoj cilësitë e mia. Edhe shikoj një ardhmëri te GCS. Po normal, se kur bën ndeshje, 7 ndeshje deri 10 ndeshje radhazi, edhe pse skuadra nuk ishte në ato ditët e më të mira apo në ato vitet e mira, mirë po mendoja se pas përfundimit të kampionatit do ishte më lehtë për mua që të gjej një skuadër tjetër. Dhe erdhi vikendi tjetër, pastaj ishte ndeshja me Lucernën duket, dhe nuk isha as pjesë e ekipit. Edhe atë e kuptova se thash, futbolli është kështu, duhet pajtohesh, kështu e ka fati, pa tjetër duhet ndahen rrugët me klubin. Edhe erdhi vera, ne ram nga kategoria dhe ishte problem, pastaj se unë nuk isha luajtur shumë, edhe skuadra ram nga kategoria, nga Superliga, kështu që u desh që pa tjetër të shkojmë me një skuadër që bëjt pak të në disa ndeshja dhe të kthejmë prapë aty ku ishëm. Dhe vazhdove të Vintenturi? Të Vintenturi ashtu, edhe aty pa fatë, kështu që fillova në ndeshje lujtë nga fillimi, ishim vendin e tretë më duket, ku e di, për një moment ishte dëshira trajnerit që të largohem nga skuadrë, kisha bërë në ndeshje nga 90 minuta, edhe tani ka marrë të dhe më thonë timrit e skuadra Shafauzenit, këtu ndihem sin shtëpin time, dhe më thonë kam luajtur 4 ndeshën nga 90 minuta, besoj se i kam ndihmuar, vazhdoj të ndihmoj edhe në 13 ndeshët e arshme, pastaj janë disa plane që mendoj se do zhvendosem jashtë Zvicrës, mirë po në qoftë se do vijë ndo një ofertë e mirë këtu në Zvicër, mendoj se do rri, por qëllimi im është që të largohem. Kretë jemi në fund, ka fund e misionit, trash pak për Kosovën. Përmende se ke qenë disa ndeshjet e Kosova, po tash kove të mundit nuk e qenë prezent. A mendon, a tu e kam dikuar kjo të turbulenca që i ke pas? Po normal, është dhe kur nuk lunë me një skuadrë që je pjesë asaj skuadrë, apo ati ekipit, normal se as kumtarjë nuk, apo as ekipi nuk mundet... apo Kosova nuk mundet me thirë, se ti nuk po bën ndeshje të ekipi jote dhe të thirë Kosova, duke e marë parasysh se Kosova viteve të fundit është zhvillu mjaft edhe me futbolistët të cilët kanë arrit nivellet larta. Unë mendoj se atëherë koha që mëftoj Kosova ishte koha më mirë se për 6 muaj arrit ati bëjt ditë transferime në Superligë, me dhe nga një klub në klubin tjetër, edhe mendoj se ishte thirja plotësisht e merituar. Kështu që tani normal, ndikojnë turbulencat një futbolist nga Champions Liga, pa marë parasysh se farë kualitet e ki, apo nuk e fat, apo ku di unë, nuk mund të ftohesh nga Kosova, apo nga një shtet tjetër, kështu që mendoj se... Sepse kushti bazë mungon, të s'ke ndeshje tregullta? Normal, s'ke ndeshje tregullta me ekipet të forta. Normal, në Champions Liga kam pas gjithë, deri tani kam luajtur gjitha ndeshjet, mirë po nuk janë në atë klubin të cilët i ka Kosova për momenti futbolistët. Kështu që mendoj se hapi arshëm është që të kaloj me një
ekip të cilën garon në Super League, pa marë parasysh çfarë shteti është. Dhe mendoj se edhe jam i ri në moshë, nuk besoj se është jam mbi 30 vjetë dhe që nuk ka humbur kohë që të kthehem. Tash jenë në moshën e pjekurisë, dhe më thëmë për një ekip e së kishorë. Tash jenë në moshën 27 vjetë dhe është koha e pjekurisë, ku çdo futbolist rritet në këtë moshë, kështu që shprehet se tas njëherë si kam humbur, besoj kualitetet e mija dhe mendoj se do kthehem aty ku e kam vendin. Sa je, si vlerëson rezultatet e Kosovës, më thonë, janë të dukshme, po ti ke qenë mbrenda të ekipi Kosovës, ka bo një hap shumë të matë. Po normal, ardhja e këtij trajnerit, me ardhjën e këtij trajnerit ishte edhe ftesa ime, edhe normal ki ka mentalitet Europe, si ta themi, edhe tek ki trajner luajnë gjithë ato futbolistët të cilët e meritojnë. Edhe ki është besu asaj punës në grupë. Më thënë, nuk ka hatër këtu. Jo, këtu s'ka hatër mbetje, s'ma mërmenja se dikush mund të luaj me hatër apo ku dione. Këtu është problemi se ai që e meriton mund të luaj, edhe ki është fokusuar si që thash marët punën në grupë, edhe si që shofmi edhe ne tani, se janë gjithë bashkum, japin maksimumin për njëri tjetërin, janë sikur një futbolist në fush, janë 11, edhe po kanë sukses, edhe jam edhe para këtij emisioni isha tek Supersport edhe ishte pyetja se kë është favorit mes Maqedonisë dhe Kosovës. Tash edhe unë do ta voj pyetjen. Kjo që edhe aty normal se unë thash edhe atje se Kosova me të vërtet po e shohim gjithë. Për një kohë shumë të shkurtër ka arritur aty ndoshta ku shumë shtete të tjera i është dashur një periudhë shumë e gjatë për të arritur. Kështu që unë e shoh shumë favorit ekip përfaqësuese në Kosovës, edhe mendoj se do ja dalë për herë të parë të futet në European. Paku e ke malle për ta bëu atë vlerësimin Gjelbrim se unë jam i Maqedonisë dhe tash kam pak e dianoj nga Maqedonia, ti je i Luginës, pak nuk të marrë shana asana qëndër. E patëm edhe për atë dashë të lidhë dhe ishte edhe pas në emisionit të kë Supersporti më kontaktoi direkt gazetari i njohur i Faton Zulbari edhe pastaj filloi të më ngacmoi tha duket tha ke bërë gabim tha se duhet tha tanosh ka Maqedonis mirë po i thash normal ju kuptoj ju atje që jetojnë edhe ai është një zyrtar atje në federata e Maqedonisë thash ti të kuptoj mirë po thash uroj thash që të fitojë Kosova në fund prap edhe ishte disa shaka kështu për të ngacmuar një tjetrin. E Fatoni është një mik im personal, edhe je njëni personalisht është punëtori i madh, dashamir i madh i futbollit dhe sportit. Gjelbrim, unë nuk di për ty mund të folet shumë dhe mund edhe shumë minuta të ndahen. Ajo pyetja e fundit për mua do ishte ku është futbolli shqiptar në Zvicër? Sepse unë kam titulluar këtë emision Sporti Shqiptar në Zvicër dhe u dedikohet vetëm sportit edhe sportistëve shqiptar në Zvicër. Pa marrë parasysh a luajnë në sportin amator apo në sportin profesional. Si është, domethënë ti ke ardhur para 7-8 vitesh në Zvicër? Sa u zhvillu, sa ka përparu Sporti Shqiptar në Zvicër? Ta them drejtën, nuk ka skuadër në Zvicër qoftë Super League, duke fillu nga jo, më e larta, Challenge League, Promotion League edhe ligë tjera, që nuk i ke minimumin 3 apo 4 shqiptarë. Edhe kjo do me thonë bën mundi shumë mirë, sepse në çdo skuadër të paktën e flet atë gjuhën tënde, edhe po flasin për futbolistët të cilët janë me kualitet të lartë. Kështu që para 7-8 viteve ndoshtë nuk ka pasur, ka shumë futbolist, mendoj, më kujtohet kur isha në skuadrën e Vilit, ishim 2 futbolista shqiptarë, vetëm unë edhe Granit Lekaj, ndërsa tani me të skuadrës Shafozenit kemi mbi 8 apo 9 futbollist. Kur ishte prej aty gjysma duhet të jenë pjesë e formacionit të parë. Po, gjysma do të thonë bazë e formacionit të parë. Gjithashtu edhe kur isha me skuadrën e Krashopersit, ishim 7 shqiptar, edhe do të thonë duke njohur shumica lushën nga fillimi, futbollista me emën, Shani Tarasha, Arlind Rajeti, Bujar Lika, do të thonë ishin gjithë ata Nedim Bajrami nëse zgjat. Nedim Bajrami po ishin gjithë ata të cilët luajshin o për kombëtaren e madhe shqiptare o po për Unisenishin e Zvicrës. Kështu që kjo është një falënderim që duhet ta them, një falënderim i veçantë
për ata futbolistat të cilët kanë qenë ndër të parët, që kanë luajtur në Superligën Zvicra, për shembull, ka qenë i pari me sa mbaj mend, është ai që ka luajtur në Tun, s'm kujtoh, Milaim Rama, ai ka luajtur edhe për Zvicrën. Po, Milaim Rama ka qenë futbollisti i parë, më pastaj ka ardhur Xhemali. Domethënë Blerimi, pastaj mbas Blerimit është hapur rruga për Granit Xhakën, Xherdan Shaqirin, domethënë këta kanë qenë si themi një ur lidhse ku ne tani po egzojmë këtë sukses. Ato heronj tan, domethënë ata kanë qenë të parë sepse sipas gjithë ata të cilët jetojnë këtu edhe gjithë ata miq që i kam këtu thonë se para një periudhe 10 vjeçare, 15 vjeçare, ke mund futbollistët shqiptar të nëmbrosh me gishta, si themi ne. Dërsa tani është, si që thash edhe maherët, është në gjithdo skuadrë 10 futbolist, 10 futbolist, kështu që gjithë janë shqiptar, gjithë janë formacionit bazë, edhe kjo të bënë mu krenu shumë. Unë kam pas vetë në mision Milaim Ramen dhe më vërtet ka qenë që emocionu se të ndëgjesha të rëfimin e ti, kur ka thonë se, më thonë, për një futbolist që ka nisur futbol moshën 18 vjeçare, më thonë, në ka rritë përveç se të lojë për Zvicrën, po edhe që është gollashënuesi, aktualisht gollashënuesi më i mirë në historinë e Tunit. Po, është e vërtet. Do më thonë, ajo është një ndër parët, po staj vinë këta pasuesi tjerë që e përmendë. Gjenerata artë. Gjelbrim, unë nuk di tjetër, veçëm duat të falenderoj ty, të falenderoj dhe kolegun, mikun ton, Amir Shafin, trajnerin e FC Villit, që na lidhi, na vendi kontakt dhe ne zhvilluam këtë bashkëbisedim të këndshëm dhe të bukur që ka rrjedh shumë mirë. Nga zemra të falenderoj shumë dhe uroj që një ditë takohemi kështu drejt për drejt dhe do të ndajmë edhe mendime dhe emocione tjera nga karriera jote e bujshme si futbollist. Patjetër, falenderoj shumë edhe nga ana ite, respekt për ti, për emisionin që po e bën, për mundin që po e jep. Kjo është edhe një gjë e mirë për neve, se është një reklamacion, si të themi, për gjithë futbollistët, për gjithë ata të cilët nuk e dinë se ku kemi luajtur karrierën, ku jemi tani. Kështu që të falenderoj shumë dhe dëshiroj shumë sukses në emisionin tjetër. Shumë falënderit, suksese dhe gjithë mirë. Aty urojmë një sezon të keni shëndet në këtë sezon që do të kryhet dhe në sezonin e ardhshëm të keni suksese qoftë në karrierë po edhe në klubin ku do shkoni. Faleminderit shumë, për shëndet. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar të televizionit Syri, miqë e dashamirë të sportit shqiptar në Zvicër, kemi ardhur në fund të emisionit të 22 me radhë, ku të ftuar kisha futbolistin, mbushorin e ekipit të FC Schaffhausenit, Gjelbrim Taipin, me të cilën folëm për aktualitetin që është në qoftë edhe në futboll, pra me për virusin korona, për shërbimet që nga data 11 maj do të nisin në ekipet zvicrane të futbollit. Por gjithashtu folëm edhe për karrierën e Gjelbrimit, ai na tregoi shumë informacione të dobishme dhe interesante se si ka rrjedh karriera e tij si futbollist. Në fund, si gjithmonë, nga zemra dua të falenderoj dy njerëz të cilët e përkrahin dhe e ndihmojnë këtë emision edhe në këtë periudhë dhe nuk kanë ndaluar të përkrahuri, janë Shqiprim Saliu dhe Lindim Jusufin. Faleminderit shumë Shqiprim dhe Lindim. Të gjitha ata emisionet që janë realizuar deri më tani mund t'i gjeni në çdo kohë, mund t'i shikoni në çdo kohë në kanalin e televizionit Syri në YouTube dhe në dritaren informative radiovala.com. Emisioni radhës do të jetë sërish të hënën e ardhshme në të njëjtën kohë në televizionin Syri nga ora 21. Faleminderit që na ndiqni, mirëmbrëmje.